kryonavit. Po 5 vjetë, pëse se zgjidhje s'paku që është një lëmë e që zdia? Shë që sharaket që kështë të qarkatu, s'ka zgjë. Po s'kan argument dhe ju duesh të mbyllim gërë një lëmë e sajtë të afusën bronda, të bëjmë atë proces dhe rëmbim kriminal, një loj si, si që bënë njerëzit të tjerë që u zhdukën bandat e Shijakut e të Lezhës me radhë. E që ishte kjo? Gjenë ata 10-2 metra gjatë pa trunë kokë, i veshën dhe me kapuç, me kalashnikov, e këpo kapni? Këpo kapni? Kur e kanë kërkuar ata i Lirmetën dhe s'u ka vajtur në njëherë? Edhe pësi i ka rënë qafë? Pavarësi se kemi qëndrimit të ndryshme, përsa i përket komunikimit mediatik. Kur ju ka thënë Lirmeta jo atyre? Se kush është Lirmeta që e rëmbejnë ato ashtu? Pasaj na del dhe një motor fakër atje që e godet në kokë. Parojnë që Shqipëria është një fshat i vogël, dhe gjithë një themi. Kush është policia në Ritan Albatit? Policia në Ritan Albatit në bëga në aksion policesk? Policia e grupit të Shijakut e Vezëve dhe e Miellit në Durrës që kontrollon portin e Durrësit, drejton policinë e shtetit. Po të hapim dojën edhe se çdo njerëzit këtu qelbet. Por sigurisht tentova unë të hap gojën për inceneratorin e Tiranës. Bas, su bazja. Vazhdojnë paratë paguar, vazhdojnë televizionet paguar, për kundrat e vazhdojnë dhe shtojnë edhe shpëzimet të tjera dhe shumë gjërat të tjera. Mjeku, kirurg, që ka operuar fëmin tim. E kanë marrë si kriminel në aeroportin e Rinasit. I kanë heqë listët, i kanë heqë rripin, dhe kanë trajtuar si kriminel me kriminelet që mbanin në Rinas. Kur ndërko, spaku kishte kartelën mjekësore, të fëmijës, timin, gjithë, kishte analizat e mija, vizitat e mija, analizat e mija të pap testit. Për qa e kërkon të mjeku? Mjeku ka firmos, e para, e dyta. Mjeku kishte numër e telefonit në kartel, kishte e-mail. Pse nuk i kanë dërguar e-mail mjeku për të thënë zotrinë, duam një prononcim nga juve, duam një mesazh. Po për qa e marri mjeku si kriminel? Për ta intimiduar. Personit të cilit mamaja ime i ka bler shtëpinë me bankë, e kanë marrë në aeroport, e kanë kërcënuar dhe i kanë kërkuar që të thotë që më ka dhënë lekët kesh në dorë. S'mi ka dhënë,